Nën di vetën një humje të madhe këtu, si komuniteti jonë, por edhe Amerikanë, edhe Shqiptarë, për një mik të Shqiptarëve, si i kanë ndihmu Shqiptarët, edhe Shqiprinë, edhe Kosovën në kohën e tina, kur ka qenë ai president, edhe është një humbje e madhe dhe ndihmë një humje të Amerikës, dhe një burë të mirë, një burë shtetit, e një president shumë të mirë. Po, patëm fat të takojmë presidentin Bush në vitin 1990 në Staten Island të New Yorkit, ku aty ishim shkuar për të ndihmuar Congresswoman Susan Molinari, një mike e shqiptarëve, edhe patëm mundësinë ku të bisedojmë shkurtimisht me ta për çështjen e Kosovës edhe për çështjen shqiptare. E informuam se na si shqiptarë amerikanë kena shumë veshtërsi se shka pëndonë në vendin tonë. Edhe kështu na informum për terrorin edhe punë si ndoshin poplit Kosovës në atë kohë. Ajo ishte një punë si komuniteti jonë ku vepronte për bashkëpunim me presidentin Bush. Në atë kohë senatori Dole intervenoj me ndihmën e Jim James edhe shumë tjerë njerëz sikur unë edhe tjerë njerëz. U mendoj se senatori Dole ka pas shumë dikim të madh te presidenti Bush, po u mendoj prapë edhe vujtjet edhe sakrificat edhe popullin e Kosovë, punën e tyne, sakrificën e tyne, gjitha janë bërë bashkë për të ardhën për presidenti për të vënë vinë kuqe kundrej Slobodan Miloševićit në atë kohë. Presidenti Bush e ka një histori shumë mirë, a edhe familja tina, su kërë edhim Bush i dy, djali tina, George W. Bush, në ndimaj edhe e përkrahi pambarsin e Kosovës.